Mbrëmja e së mërkurës e ka gjetur qytetin juglindor në izolim total për shkak të situatës së pandemisë. Në këtë mënyrë u ndalua qarkullimi shtetarëve, por edhe i mjeteve që prej orës 22 e deri në orën 6 të mëngjesit. Dërsa për ata që thyen këtë rregull, do të gjobiten nga patrulla e policisë, të cilët qëndrojnë në të gjitha rrugët kryesore dhe dytësore të qytetit. Kjo fash orare e gjithi Korçën e boshatisur si nga qarkullimi ashtu edhe nga mbyllja e bizneseve, ndërsa mund të thuhet se nuk është vetëm zbatimi i rregullave, ajo që qytetarët janë izoluar për kjo fash orare për qytetin e Korçës është e zbatueshme edhe në ditë të zakonshme për shkak të kushteve atmosferike. Qyteti Korçës është një nga qytetet që qëndron në hartën e zonave të kuqe me mbi 700 të prekur aktivë.